Cilat janë rrezikët më dha edhe potencialisht që mund t'i kanosen fëmijës në përdorimin e rrjeteve sociale? Do na rendisësh pak? Të drejtën, është pak problem edhe ekonomik ruajtja e sigurisë tek fëmijët, sepse ka kosto. Problemi më i madh që shoh unë është përdorimi i YouTube, duke qenë sepse shumë video që aksesohen nga fëmijët në YouTube janë video që nuk janë për moshën e tyre, janë video që promovojnë dhunë, promovojnë të mere për fëmijët, dhe më thonë pamje të meri, të cilve unë po marrë shembull fëmijën tim, ju ka shkaktuar, i ka shkaktuar edhe probleme për gjumin, dhe jam detyruar që të gjej zgjidhje. Zgjidhje të thash ka kosto. Do me thënë edhe ndikimi më... drejt për drejt e shëndetit mendor. Po, është shumë e vërtet, është e vërtetuar që interneti, sidomos videot në YouTube, ndikojnë në shëndetin mendor të fëmijëve. Unë kam gjetur zgjidhje, po ti marrë teknikisht, do me thënë, të ndimojmë edhe prindrit e tjerë se si mund të zgjidhin sigurinë e përdorimit të internet nga fëmijët e tyre. Ekziston YouTube for Kids. Është një aplikacion që e regjistron me moshën e fëmijës dhe i shfaqen vetëm video të moshës së fëmijës. Që do të thotë, nëse një kanë një fëmijë 4 vjeç, në momentin që instalohet aplikacioni, zgjidhet mosha 4 vjeç dhe i shfaqen vetëm ato video që janë për atë moshë. Dhe ky është një filtrim edhe një mur sigurie që vetë aplikacioni në këtë rast e përdor. Po. Pastaj kemi një aplikacion tjetër që quhet mSpy, që instalohet telefonit të fëmijës dhe prindi ka kontroll absolut. E shen kohë reale çfarë po bën, e shen kohë reale me kë po komunikon, e shen kohë reale ku po navigon. Dhe ka të drejtën edhe t'ja fik telefonin ose t'ja bllokoj ato faqe duke i bllokuar aksesin ato faqe. Një mënyrë tjetër është me firewallin e routerit ku marrin internetin. Routeri është pajisja që merr internetin nga një agjenci ose biznes që shpërndan internet, ku ka aplikacion në firewall që ti bën bllokimin sipas moshës së fëmijës, pra si në rastin e YouTube. Unë them që du t'i javim shumë rëndësi kësaj gjëje, sepse aksesimi fëmijëve, unë e shoh çdo ditë, prindit i japin telefonin fëmijës dhe aksesimi fëmijës bëhet shumë i hapur. Kjo që do thot, Gent, kjo sa i takon gjithë qasjes dhe marrëdhënies që ne si persona madhore adult kemi ndaj internetit, fëmijët e vegjël. Por kjo nuk minimizon rrezikun që vjen nga Instagrami, nga Facebooku, ku ka ndërveprim mes këtyre fëmijëve, dhe kur themi fëmijë deri 15-16 vjeç, në mos e më shumë, se deri 18 vjeç ligjërisht. Deri 18 vjeç. Me një 4 vjeçar, 5 vjeçar ti edhe manovron pak sa ai nuk ka fuqi të ndërhyjë në rrugën të tash. Por rreziku që vjen nga rrjetet sociale, se një ndër metodat më të forta të komunikimit të përditshme, nuk kalon një orë pa e përdorur një rrjet social. Qëndrojmë pa këtu, me shumë vlerë ato që ti na përmende. Edhe prindit i rikthehen kësaj video në YouTube për t'i marrë me pika kush ka fëmijë të vegjël mbi gjitha si ti.